Salam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ë uh, kemi një pyetje tjetër. Thuhet pyetja thot Salam aleikum thot jam një ish e martuar uh, që burri më ndau për emoralitet, për shpikje nga familjarët. Thot ai thot nuk është praktikus i Islamit, kurse thot un po ë uh, thot ai është me një familje shumë të pastër dhe të fortë, thot un kam mbyll uh, dhe disa ditë në shtëpi, thotë mos tani më ka lirua. Do të thonë për një familje të varfër, e se la nuk ka kush as me lyp drejtën e vet, kështu më radh, do të të shpif për mua. ë e tjera. Bismillah, Elhamdullahi e wahdehu wa bat. Ajo që ka prosis. Shumë odra muslimane. Që të kejnë kujtës, spari, pika par, mos martohen me burra të cilët nuk e falin namazin. Përderisa i me namaz. E fal namazin, një rregull. Mos e merr një burrë që nuk fal namaz. Mos e merr një burrë që nuk fal namaz. Mos e merr një burrë e cila i cili nuk e din është i, i pasur për i moralitetit, për i alkoholit, për i... Ha? Allah hazir ka thonë kuran, I miri për të mirën, e mira për të mirën. I miri nuk e marton kon lavirën. Edhe e mira nuk e marton lavirën. Nuk e marton lavirën. Nuk e nuk pos kujtes, motra muslimone. Mos mu mashtru mas pasuris, mas ose hajtë se unë e këthej e bëj me namaz, ato e largëj për të këshia, kështu me rrë, jo, jo. Pejamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka Por, ka thonë për çka martohet gruaja? Ka thonë martohet për katër gjëra. Për bukurinë e saj, për zona fillën e saj, ha? Për pasurinë e saj, ka mundsi, për fenë e saj, moralin e saj, thotë zgjedhë këtë fundit të lumshin duart. Zgjedhë këtu fenë zgjedhë më sporë. Allahu zot ta çon pasurinë masanena. Ose ti e bëhsuri i cilat mjafton ty për mi falëndru Allahun azhjal edhe me vazhdu në rrugtimin ton drejt Allahut azhjal. Mi po nëse ti je për pasurisë, për para fejës, e në është që ashtë në fejës, të këtë e të, atër, pa të shumë që kemi posë këtë probleme. Ka me ndohë këtë probleme, që s'ka mundësi. Tralë kënë atë të cilët. I respektojnë gratë e vetë atë qënë me namazë, i rëmë shami, kërse vesë kënë tralë, po thamë qënë tralë, kemi në gjukë si rasë, mi pojën tralë atë ta. Në qofë së është, qështë po thotë motërën pyjtë. Kjo është pikë shumë e rëndësishme, Para se mu martu qdo motër muslimane cila fal namazin edhe ka shami, me zgjedh një bur adekuat, i cili për shtatë të të soj pari që kanë moralin e sajna, që mës mëndohë kësi problemi mës anina. Qo është tjetër, tje e tjetër, qo fse ti e pasër të Allahu ozër, Allah ozër ka me të pasëtruë, Allahu ozër ka me të pasëtruë, Allah ozër që ka nuk vënën drejtsia e tina. Të ka sëpravu edhe mëllë më sprovu më shpasë e qëfar, sa qësh për jeti, sa për bënë i stikfarë, sa për këthesh të Allah ozër, sa so, po pëndosht ajo, sa so, të taj, sa so, po Allahu Azza wa Jalla po do mos me të pastru pe gjinave tua, gabimit ton. E kështu me radh. Mi po Allahu Azza wa Jalla nuk vënë ndrysia e tina. Allahu Azza nuk e don zullumin. Allahu Azza tani gumbo zullumin haram mesin e ju. Mos i bëni zullum njëri tjetrit. Qëse ti e pasër, i lutë është atinë, Allah, o zëgjel, ka më të përgjithë. Dhe që është e tjetër, për diri sa këndo kësoj, heç dorë për tina, s'ki nevoj me vujtë për të, me menu për të. Pas ka ndohë, s'ka pas ka ndohë? Allah, o zëgjel, në qëfë ti e sinqert, ka me të që një burë më të mirë. Ti e dosh mu deklaru, edhe që ti e pa fajshme. Që se fletë dikosh më një tregu regu njerëzë, e kështu me rolë, i po hiq dorë për ti burri, i cili ka shpiv për ty edhe nuk ka pësil asë një argument heq, që shosht me islam. I ka për oblikim, me isil katër argument, katër dëshmitar, cilë të gjithë njësoj deklarojnë se e kam parë gruneve duke bua moralitet. Që fse s'ka kësisoj diqka dëshmi, atërë nuk i prano dëshmi e atina. Dhe personit t'il në islam, në shtetin islam, në psikologët për kish kak e këtë mohë që të bëj sabër edhe ti lutet Allahu Zot që t'ia ja gjeni burt të devotshëm ta furnizojmë një burt të devotshëm dhe mos të mohoj mend tek ai i cili ka shpif për to Allahu Zot na ruaj nga shpifjet të cilat çose kalon këtë dynja nuk kanë më kalon ahiret Allahu Zot është gjykohtësi suprem edhe ai është më i drejti ولكن كما تشاهدون في هذه المنطقه وصلى نبينا محمد واخر نحن الحمد لله رب العالمين